Dhe kresne që a ishte Athina një matje pulsi që ndoshta e zbrapsi vullnetin e kryeministrit? Kryeministri po bën testim, me votuesin e Shqipërisë ka mbyllur, nuk më marr më shumë sa aq sa ka marr dhe sa prodhon sistemi i patronazhizmit. Kështu që kërkon mundësi të reja dhe mundësi të reja janë për siguruar vota aty ku ai ka kapacitet. Sondazhet e ndryshme ose po themi kontaktet e ndryshme, studimet që janë bërë ose që nga provoja jon, rezulton që diaspora në Greqi është e prirur për qenë votuese të majtës. Sepse ata kanë një lloj tradite që zakonisht çdo zgjedhje lokale në Bashkinë e Jugut janë sjellur të pus ose zgjedhje parlamentare. Në zgjedhjet e fundit policia dhe struktura përkatëse ndaluan, bllokuan kufirin dhe humbi opozita një mandat atje. Ja, për shkak të gjeografisë. Jo, nga është ky kontingjent diasporik. Jo, në fakt për shkak se ministri i brendshëm drejtonte listën elektorale dhe ministri i brendshëm e bllokoi. Jo, e kisha fjalën për gjeografinë e kontingjentit të emigrantëve në Greqi. Kurse diaspora e re, diaspora e viteve të fundit që ka ikur në Londër dhe vende të tjera është e prirur për votu djathtës. Dhe si e tillë janë kalkulime kush siguron më shumë votues për zona të caktuara, pastaj pasi mbarojnë kalkulime fillon debati. Nëse do kishte vullnet real për reformë, lihen pas kankurimit, zbatohet vendimi gjykatëse dhe i jepet shtetas çdo shtetas e drejta votës. Meqense po flisni për të ndarje gati si sporave shqiptare për të nisur nga Athina për përfunduar në Londër, mos ndoshta kalkulimi dhe vullneti do të përkthehet vetëm pasi kryeministri të mbaroj vizitat që ka planifikuar në Milano dhe Londër? Po i marr një rast. Un kam parë rastin kroat. Qeveria kroate ka harxhuar 3 vjet negociata me shtetet ndryshme, sidomos me Gjermaninë, që ishte po themi stacioni i parë kryesor i emigrimit. Për siguru marrveshje me qeverinë gjermane për të lësuar regjistrimin e qytetarëve kroat, mundësinë e votimit edhe përfshirjes edhe të dhënave për kandidatë mundshëm. Ti nuk je asnjë rast e vetëm ku një zyrtar i shtetit shqiptar, edhe aktual, ka takuar një të huaj dhe ka biseduar këtë lloj problematike. Do thotë nuk ka praktikisht asnjë lloj akti institucional lidhje me këtë. Thjesht janë kalkulime politike, mblidhen njerëzit në çdo parti, ka një grup njerëzish që bëjnë strategji elektorale, mblidhen dhe thonë ku mund të sigurojmë vota. Kemi një grup madh atje, si të sigurojmë disa vota prej tyre. Shkaq që thjesht. Por një shtet serioz, e para duhet zbatoj vendimin gjykatëse, jeta vendon diskutim, dhe kjo është themelore. E dyta, ne jemi vetëm vend në Europë që nga vendet që po them pretendon për tyrën beje që nuk e kemi realizuar dhe kemi numër të madh. Dhe një shtet serioz ku ka një nismë parlament duhet ta shërtoj, ta refuzoj atë nismë, ta shërtoj, ta rrëzoj, ta miratoj, ta amendoj. Po jo ta lej aty peng derisa palët mblidhen në një hotel Tiranës dhe të vendosin se çfarë do bëhet. Duhet të kalojë në